Të ndëruar shikues, në këtë hapsirë të intervistës do të flasim pikërisht për COVID-19, dy vaksinat të cilat tashmë janë dërguar tek EMA për të testuar dhe për të marrë okejnë më në fund për të shpërndarë më pas në treg, se si janë procedurat dhe detajet që do të ndiqen nga EMA. Do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Ornela Ademi. Mirëmbrëma, faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma dhe faleminderit për shtesën. Do ta nisim pikërisht tek dy vaksinat cilat kanë mbritur tek EMA. Së pari, në duhet një shpjegim nga ana juaj si drejtuese komiteti i EMA-s dhe shkencëtare, se si është procedura që vijon tani më me këto dy vaksina. Po, atëherë janë dërguar dy aplikimet, cilat EMA po i shqyrton, por të cilat nuk janë aplikime formale. Pra, normalisht, kur një medikament para se të hynë në treg, duhet të aprovohet në EMA, normalisht, ky medikament ndjek një procedur e cila zgjat rreth 210 dit. Pra, janë 210 dit aktive, që do të thotë që praktikisht vaksina aprovohet për të më vonë, për të hedhur në treg, vetëm një vit pasi kjo aplikim është dërguar tek EMA. Pra është një procedurë shumë e gjatë, që do të thotë që edhe në qovë se vaksina është zbuluar, le të themi, procedurat janë të gjata për aprovim. Atë që EMA ka bërë në këtë moment për të lehtësuar dhe për të përshpejtuar proceset, ndjek një procedur të re për shqyrtimin e dokumentacionit, që quhet një procedur pra rolling review. Kjo lloj procedure është një procedur e cila i shqyrton rezultatet që dalin nga studimet klinike her pas here. Pra më le të sqaroj këtu që vaksina nuk është se ka përfunduar akoma studimet klinike. Studimet klinike janë në fazën e fundit, pra në fazën e tretë të tyre. Por këto nuk kanë përfunduar akoma, pritet të përfundohet javët apo muajt e ardhshmen, dhe janë studimet të cilat bëhen në mijëra njerëz dhe në njerëz të shëndetshëm. Tani më ndërkohë që këto studime po bëhen, EMA ka filluar të shqyrtojë rezultatet të cilat janë arritur deri tani nga studimet laboratorike apo dhe studimet e fazës së dytë klinike, që do të thotë studime që janë bërë vetëm në një numër të kufizuar njerëzish. Por fakti që EMA po i shqyrton këto rezultate nuk do të thotë se këto vaksina tani më do aprovohen, por që i shqyrton në mënyrë të tillë që kur të bëhet aprovimi formal nga kompania, aprovimi cili bëhet vetëm në qoftë se dosja e tyre është komplet e përfunduar dhe studimet kanë data apo informacion të mjaftueshëm nga studimet e tyre klinike, pra studimet e fazës së tretë. Pra, do të thotë, Ademi, që ju do mos dëshmërisht këto dy vaksina të mbritura tek EMA do të duhet të jenë efektive në vazhdimësi? Jo, kjo nuk siguron asgjë, por kjo thjesht siguron sepse procesi për vaksinat për të hedhur në treg do tjetë shumë i shpejt. Pra, që si për shemë mund të marim rastin e remdesivirit. Remdesiviri u ndoqë një procedurë e tilë, pra remdesiviri u aprovua pasi dosja formale u dorëzua, pra 3 javë pasi dosja formale u dorëzua. Do të thotë që është një procedurë shumë e shpejt. Normalisht kjo do të mirë të rreth një vit, por tani në këtë, në një proces të tilë, pra kjo merë vetëm disa javë në EMA dhe kjo në e përshpresën se vaksina do tjetë së shpejti afër nesh, në qoftë se normalisht rezultatit nga studimet klinike janë pozitive dhe tregojnë se vaksina ka efektin që duhet të ketë, gjithashtu ka kualitetin që duhet të ketë dhe është e sigurt, sepse vlen të përmendet tu edhe pse procedura për të shqyrtuar është një procedur e cila do të ndodhë shumë shpejt, EMA kurse si nuk do të bëj kompromis përsa i përket kualitetit e vaksinët, apo efektivitetit, apo dhe sigurisë, pra të siguroj që efektet anësore nuk janë më të mëdha se sa efekti që vetë vaksina jep. Po, e qartë, Ademi, ajo një tjetër pikpyetje në fakt për çështjen e vaksinave është edhe imuniteti që lë. Sa rëndësi jepet nga EMA pikërisht ky fakt?
Normalisht vaksinat prodhohen për të dhënë pra imunitet. Imuniteti nuk arrihet 100% të gjithë njerëzve, sepse biologjia jon apo fiziku jon është ndryshëm, por që është kryesor, ja thelbi kryesor është që kjo vaksinë të lëjë imunitet. Dhe imuniteti nëse dëshironi mund t'ju shpjegoj pak për imunitetin, pra si arrihet ky imunitet nga këto proteina, nga këto vaksina, vetëm po të mendojmë vetë organismin ton, pra trupin ton, trupi ton ka një mënyrë natyrale për të mbrojtur nga vaksinat, duke përdorur pra imunitetin, antitrupat, po, dhe disa qelizat të tjera që quhen qelizat të. Vaksinat, kur prodhohen, pra përmbajnë një pjesë të kodit gjenetik të virusit, apo përmbajnë një virus të çaktivizuar, pra një virus i cili nuk arrin të riprodhohet. Dhe ky është fakti pra me të dyja këto dy vaksinat, të cilat janë kërkuar, janë aplikuar tek EMA, pra këto përmbajnë një kod gjenetik të virusit, që do të thotë kur kjo vaksin injektohet në trupin e njeriut, atëherë sistemi ton imunitar, pra qelizat T dhe antitrupat, i afrohen këti kodi gjenetik duke e luftuar atë, dhe është shumë lehtë për ta luftuar atë sepse është vetëm një pjesë e virusit, pra nuk është virusi në të rësi. E njëjta gjë do të ndodhte edhe në qoftë se ky ishte një virus i çaktivizuar, pra një virus që nuk mund të riprodhohej, atëherë këto qeliza të trupit ton do ta luftonin shumë lehtë virusin dhe do të arrinin ta pasi e kishin luftuar, pra eliminuar, pasi luftojnë dhe eliminojnë këtë virus, këto kanë dhe një memori, këto lloj qelizjas. Kjo memori e bën që në qoftë se herën tjetër, pra pasi ne të jemi vaksinuar, në qoftë se herën tjetër ne do të ekspozohemi tek një tek virus tek virusi, atëherë këto qeliza e mbajnë mend virusin dhe luftojnë shumë lehtë duke mos e lejuar që të infektojë organizmin, pra dhe të na japi simptoma të sëmundjes, pra simptoma klinike. Në këtë mënyrë kanë arritur pra këto dy ose disa kompani të themi për të krijuar vaksinat, dhe ndër kompanitë e para, pra aplikimi i parë është bërë nga një kompani farmaceutike nga AstraZeneca në bashkëpunim me Universitetin e Oxfordit. Dhe e dyta pra është bërë nga kompania Pfizer dhe BioNTech. Pritet gjithashtu të vinë dhe dy aplikimet e tjera këtë muaj, por le të shohim se si do të ecin studimet klinike të çdo kompanie, sepse këto studime janë vërtet studime të komplikuara dhe të vështira, dhe duhet të kemi parasysh gjithmonë se nëse në çdo medikament studimet bëhen në persona që janë të sëmurë, pra kanë një patogjenez, për sa i përket vaksinave, studimet klinike bëhen gjithmonë në persona të cilët janë të shëndetshëm, pra nuk janë. Pra testohen tek pacientë të shëndetshëm dhe më pas shihet rezultati. Edhe një herë për ta theksuar Ademi, atëherë EMA në këtë rast do të sigurohet për cilësinë përpara se ajo të certifikojë vaksinat, dhe në momentin e certifikimit të vaksinës, cilat janë shtetet cilat duhet ta marrin të parat këtë vaksinë? Atëherë pasi aprovohet, kompanitë pra fillojnë të aprovojnë këtë vaksinë, dhe normal përsa i përket hedhjes në treg të vaksinës varet gjithmonë nga marrëveshja që bën secili shtet. Bashkimi Evropian si një si i tillë, pra e bën një marrëveshje të përbashkët që do të thotë që në vendet e Bashkimit Evropian kjo vaksinë do të jetë disponueshme në mënyrë të barabartë. Po ashtu, për shembull, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që Shqipëria apo vendet e tjera duhet të bëjnë marrëveshje të tyre të veçanta me kompanitë për të siguruar pra disponueshmërinë e këtyre vaksinave në shtetet përkatëse. Se do kjo, për shkak se Shqipëria nuk është antare Bashkimit Evropian, nuk është pjesë e Unionit, apo se duhet ndjekur një procedur tjetër për të vijuar marrëveshjen me EMA-n? Jo, kjo bëhet thjesht sepse Shqipëria nuk është në Bashkimin Evropian, nuk është një pjesë e Unionit, edhe për të arsye pra nuk mund të arritë bëjë një marrëveshje të tillë.
Por normalisht, dhe kur pasi kjo vjen në tregë dhe le të them se Shqipëria ka bërë një marrëveshje me këtë vaksinë, atëherë vetë shteti duhet të vendosë rregulla për sa i përket kushtet janë personat e parë, të cilët do të mund ta marrin vaksinën, pra ta përdorin vaksinën dhe siç flitet në shumë vende evropiane, do të pra mendohen se do të prioritohen personat të cilët kanë rrezikun më të madh nga virusi dhe më vonë do të prioritohet pra për personat e tjerë të cilët nuk kanë një rrezik shmëri të lartë nga virusi. Atëherë, Ademi, ju e përmendët me të drejtë një nga medikamentet e cila ka marrë një lloj certifikimi edhe nga EMA përpara se të përdoret në protokollin e trajtimeve, Remdesivir, por nuk është i vetmi në fakt mjekim. Do doja të ndalesha për shkak të situatës, ndoshta edhe të një riaktivizimi të infektimeve në masë. Mos vallë protokolli mjekësor është mbi dozë. Më falni, mbi dozë për... Në kuptimin për pacientët, pra shpesh duket si kur po japin më shumë mjekime, pikërisht për të lokalizuar sa më shpejt. Por ajo, çdo shtet ka mënyrën e vet apo protokollin e vet mjekësor për të kuruar apo për të munduar të lehtësuar simptomat e COVID-19-s. Ajo varet pra nga mjeku dhe varet, nuk e kuptoj pse duhet të jetë një mbidoz, varet nga kombinimi i mjekimeve që bëhen dhe përsa i përket COVID-19-s, çdo gjë është shumë e pasigurt, shumë mjek gjithashtu e japin pra dhe ndoshta dhe off-label, pra e japin një medikament jashtë indikacionit për të cilën ai është aprovuar. Kjo është një gjë që është përhapur jashtëzakonisht shumë në kohën e COVID-19-s. Por mund të them se ato që janë aprovuar apo janë të siguruar tani është Remdesiviri dhe Dexometasoni, i cili pasi kemi folur randë kaluar tani më është parë, është shqyrtuar dhe ka treguar pra se ka efekt për sa i përket simptomave, por ndërkohë në treg gjithashtu tani më testohet dhe në Japoni nga një kompani japoneze një medikament tjetër i cili pra do të luftoj COVID-19-ën ashtu si dhe Remdesiviri, por që është në fazën e tretë të studimeve klinike, kështu që nuk ka ndodhur akoma aprovimi. E qartë, Ademi, jemi të këri aktivizimi i infektimit, ndoshta për shkak të sezonit vjeshtëdimër ku aktivizohen edhe virozat e tjera stinore, bënd pa mundur identifikimin e simptomave të të dyja rasteve. Si paraqitet situata në Hollandë? Situata këtu është mjaft serioze. Amsterdami është shpallur pra qyteti më i kuq në gjithë Evropën. Vetëm dje kemi pasur rreth 5800 të infektuar. Pra situata është goxha e rëndë tani më këtu. Spitalet kanë një kapacitet shumë të limituar për momentin. Qeveria ka marrë disa masa, por nuk po funksionojnë ashtu si që duhet, pra masat janë, duhet jenë, gjithë duhet të përdorin maska kur përdorin transportin publik, gjithashtu maska në përdyqane, supermarkete, është një orar i caktuar ku të moshuarit apo dhe personat që kanë rrezik shmëri më të lartë mund të shkojnë pra t'i frekuentojnë këto dyqane dhe gjithashtu duke qënë në qendër të qytetit duhet të mbash mask, por nuk është e detyrueshme jashtë qendrës dhe qytetit si Amsterdami, Haga dhe Rotterdami janë më të them paka shumë të izoluar, pra nuk lejohet ose më sakt këshilohet që vetë qytetarët e këtyre qyteteve mos të dalin jashtë qytetit, gjithashtu këshilohen dhe banorët e qytetet tjera mos të hynë në këto qytete, sepse numri të tjerë zakoni shumë, dhe si që dim Amsterdami është qyteti me densi më të lartë në Europë, kështu që është shumë e bën shumë të lehtë shpërndarjen e virusit. Përpos ju thatë që nuk ka funksionuar edhe pse janë shtuar masat e ndërmara nga ana e qeverisë, kjo për çfarë arsye, për shkak se edhe vetë qytetarët kanë humbur durimin dhe tashmë duan të vijojnë punën apo normalitetin e tyre?
Shumë nga qytetarët është e vërtetë se kanë humbur durimin dhe këtu bëhet fjalë për qytetarët pra në atë moshën e adoleshencës apo rreth të 20-tave e kanë humbur durimin dhe e dinë se ndoshta për ta rrezikshmëria është më e vogël dhe prandaj nuk kujdesen në atë masën e dur. Por një nga shkaqet e tjera kryesore ka qenë dhe rikthimi i shumë personave të tjerë në zyra, pra në punë. Shteti ka paralajmëruar që do vendosen gjoba në qoftë se personat pra kthehen fizikisht në zyra dhe nuk kanë kushtet që duhet të kenë për të kthyer në zyrë, sepse ky ka qenë nga shkaku kryesor i shpërndarjes pra të virusit në mënyrë të mëtejshme. Po, e qartë. E njëta masë është marrë edhe në Shqipëri, ditën e sotme, maskat janë bërë të detyrueshme jo vetëm në ambientet të mbyllura, por edhe në publik. Sipas jush, kjo masë ndërmarrë, a do funksiononte vërtet për të minimizuar përhapjen e infektimit? Po, normal, është nga masat më efektive për të parandaluar përhapjen e infektimit, sepse... Qoftë edhe në ambientet të jashtme? Po, pa tjetër, sepse qoftë edhe në qoftë, le të themi se kjo maskë nuk të mbron ty, sepse varet nga lloji maskës që përdor, janë maskat të cilat ndoshta mbrojnë që mos ta shpërndash pra virusin të okolitur ndoshta, por dhe ndoshta ty nuk të mbrojnë në të vërtet, por personi që ndoshta e ka këtë virus duke mos e ditur, duke përdor një mask të tillë pavarësisht se ai nuk mbron veten, ai mbron persona të tjerë të cilët mund të infektohen nga ky virus. Dhe normal, sado i kujdesshëm që të jesh, sado ti lash duart të tjera, nuk është edhe aq e lehtë të mbrohesh nga virusi, është në distancimin, mbajtja e distancës dhe maska është mendimin tim një nga mënyrat më të efektive për të mbrojtur nga shpërndarja e virusit. Dhe së fundmi, përpara se të përshëndetemi Ademi, pra do të na duhet që edhe një vit ne të mësohemi me idenë e bashkëjetesës me këtë virus, derisa të kemi një aprovim të certifikuar nga EMA apo nga institucionet cilat japin aprovimin nda një vaksin? Nuk mund të them një vit, sepse për këtë arsye EMA pra ka përshpejtuar procedurat e aprovimit duke e parë pra aplikimin jo pasi të formohet dosja plot dhe pastaj ta shqyrtoj aplikimin për një kohë një vjeçare, por paralelisht. Shqyrton rezultat paralelisht. Dhe kjo do të bëjë që ndoshta për disa muaj, për shumë, do thoshja për pak muaj, do të kemi në treg një vaksin, por asnjëherë nuk dihet e sakt se kur, sepse nuk dihet në qëfë se këto studime klinike do t'jenë me një përfundim pozitiv. Por në qëfë se studime klinike janë me një përfundim pozitiv, atëherë jemi shumë afër një vaksine, dhe për disa muaj kjo vaksin do t'jetë në treg. Ornella Ademi, ju falenderoj shumë për gjitha detajet që keni ndarë me ne dhe informacione që na vinë se përket dhe vaksinës. Le të shpresojmë se do ta kemi së shpejti. Gjithashtu shpresoj dhe unë. Mirupafshim dhe faleminderit.